Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Habit studimi i fundit Ja se si të trajtoni të problem duke përdurur kripën e Himalajës. Si pas ekspertëve, mbi 1 miljard njërës në të gjithë botën, vuajnë nga migrena e kënumur sa vjen dhe rritë ndjeshëm vit pas viti. Një në vjetë persona vuan nga kjo sëmundje, e ndonë se nuk është të rezikshme për jetën, shenjat neurologikit në kësaj sëmundje ndikoj negativisht në cilësi si në jetës. Në një studim të publikuar kohë dhe fundit, u lëntuesit ka në përfundim se kripa i malajës së bashku me lëngu në limonit, ndihmojnë në trajtimin e dhimbjeve të kokës. Ajo që duhet dhe bëni është të të shtry një lëngu në një limoni në një gotë me uj dhe të apërzjeni me dy lukë kriperos Himalajet dhe mbje e kokës dhe të pushoj brenda pak minutash dhe kjo pje nuk ka as një efekt anësor. Kjo kripë përmban 84 element të cilë ndihmojnë në përritja në nivelit të serotoninës, hormonit të lumëturis dhe forcojnë në sistemi nervor. Efektet pozitive të kripës si malajës janë vërtet të mëdhaja. Ajo regulon nivelin e sheqeri në gjatë. Rritë për që e shmërinë të qelizat nervore për përpunimin e informacionit dhe komunikimit pastronë si nushe të blokuara që mund tjene të shkaktuara edhe për shumë problemet të tjera. Nëzirë acidet nga qelizat e trupit, sidomos qelizat e trurit. Rrit nivelin e serotoninës dhe melatoninës. Vepronë si një element i fort kundër depresionit. Ka efekte pozitive edhe për benefitet të tjera, por në kombinime efektet e limonit, vlerat e kësa e recete do të dyfishohet. Kjo pje e pasur me vitaminën C dhe antioksidues, largon gjithashtu të gjitha toksinë nga trupi dhe jep një ndjesi lehtësimi. Lëngu i limoni do të balancoj nivelin e pashit të trupit, do të mbroj sistemin imunitar, do të ushqej trurin dhe në qelizat nërvore, do të ullë inflamacionin në të gjithë trupin dhe më që është me rëndësishmja, do të bëj që të cimë të menjërë shëmë të migrenës. Mjekësia kineze përmban disa formula të mrekulueshmi bimore që trajtonë migrenën dhe dhimbje dhe kokës në përgjithsi. Ato janë testuar nga banorët gjatë mira viteve, dhe sot janë provuar si te për efikasa. Së pari, duhet të kuptoni se mjekësia kineze është një mjekësi që nuk funksionon njësoj të të gjithë personat. Për shumbu, nëse 10 persona vinë në klinikë me dhimbje koke, se cili për tyre mund të ketë dhimbje, diagnoz, por të pacientët të ndryshëm, trajtimi është të ndryshëm, o nga problemet ose kushtet shëndëcore të gjithë se cili. Nëse përësim një mjekë kinesë, Qëfar i lanë të përdorni për këto problem, është një pyetje që nuk do të amërë një përgjigjën të menjërshme, pasi në fillim duhet të mërë një parasysh kushtet tuaja aktualet të shëndetit, si nivelli e energjisë dhe qarkullimi i gjakut dhe blokimi i meridianve. Edhe më pas mund të mërë një formullën tuaj bimore për problemin që mund të keni. Kur themi formull, kemi parasysh një përzjere bimësh në doza që duhet përgatitur nga mjeku disa nga shkaqe dhe dhimbjeve të kokës të migrenës mund të jenë të ndryshme. e energjisë jangë në mëlqi. Ekspert të thonë së është një formullë kryesore që përdoret, por forca jangë është në rritje në mëlqi. Shumë njërës janë është prejurë se kjo është një kurë magjike. Mendoj në energjinë jangë në mëlqi në tuaj se si një person që është gati të shpërthej. Kjo formullë bimorë është e mirë për dhimbjet e kokës edhe për dhimbjet efordët të mëlqis, probleme me shikimin, tintuset, maramëndje, madje dhe rëndesën e kokës, gojës edhe të fytit të thatë, të vjeva, të pareatist, të pajgjumësis, madje mund të ndihmoj edhe në përmirësimin e temperaturës e trupit. Duk e ditur kohën se si mund të trajtoni problemin tuaj të migrenës, nëse keni migrenë është mirë që të bëni edhe para shikime tuaj e shëndecore për të bërë një vizit të këmjeku. Ndo njerë nuk kanë do një shkaftar të dukshëm, Mirë, por në shumë raste ndodh një kombinim i faktorëve duke rritur mundësinë e një sulmi të migrenës. Edhe pse mund të mos jeni në gjendje të parandaloni çdo episod, ka disa mënyra për të kujdesur për veten që mund t'ju ndihmojnë në uljen e shpeshtë të tyre. Në këtë video do ju njohim me to. Gjëja e parë që duhet të bëni për të qetësuar problemin tuaj të, të migrenës është të, të flini mjaftueshëm. Tashmë dihet se një nga faktorët që ndikojnë në sulmin e migrenës është gjumi pa mjaftueshë. Me gjitha kjo mund të bëjë edhe sasin e gjumit më të dobët, por edhe më të pasurit të rutinë në suaj të mirë, gjumi do të ndjeti qetë dhe i përgjithshë. U shtroni regullisht për të qliruar energjinë negative dhe për të lehtësuar migrenën. Stërvitja nuk duhet jetë gjithmonë intensive. Në fakt, shumë ekspertës sugjerojnë nëse ecjat si një formu shtrimi mund t'ju ndihmoj. Pavarësisht se në cilin aktivitet fizikës zgjithni të qënurit fizik aktiv dihmonë në reduktimin e stresit dhe menagjimin e migrenës. Edhe ushqimet duhet t'je në cilësore. Bish një një regjim të shëndecëm ushqimor në të cilin mund të përfshini ushqimet të konservuara, të përpunuar dhe me shqeqër të shtuar dhe alkolin në sasi minimale dhe mos aroni të pini mjaftu e shumuhi dhe lëngjit naturale. Qëndroni sa më pak për para ekraneve të televizorit, telefonit ose tabletit dhe kompjuterit tuaj. uaj. Drita ekranit të kompjuterit ose telefonit celularit e kështu me rallë është zagonisht një nga shkaktarët kryesor të migrenës. Kështu që larga nga ekrani, kur ndjeni se po ju vjen një sulë migrene. Disa një rëzgjedin të përdorin syzet me njërë rëz të cila duke se ndihmojnë duke blokuar dritën blu. Reguloni frimë marjen të përqëndroni të ritmi i frymë marjes, bushuni nga dalë me frymë dhe qlironi po nga dalë, përse rritë e këtë për të pak të në 10 minuta. Kjo metodë të tullë stresin dhe nëzhehtësin relaksuese të qliruar në të gjithë tensionin e kryuar në trup. Bëni edhe kompresat e ngrohta. Kompresat e ngrohta ose një dush me ujtë ngrohta mund të lehtësoj tensionin e kryuar në muskuj dhe të lehtësoj e dhimbje. Gjithashtu mbani dhe një ditarë. Një ditar mund t'ju ndihmoje të kuptoni më mirë se qfar po ju shkakton kë problem si migrena. Vinë një re momentin kur fillon dhimbje e kokës, qfar po bëni në të ko, kohë, sa kohës gjatë dhe qfar u jep lehtësime. Kështu do të, të mund të njihni më mirë shkaktarët dhe mënyrë në veprimit të migrenës dhe qfar do të bëni në këto raste për trajtimin e saj. Pasit atë gjonit këtë video, do juftoja t'i bënit lajë dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Një migrenë shumë vetëm më shumë se një dhimbje koke ose një dhimbje koke pulsuese. Kë gjëndje neurologik e shkaktojnë dhimbje të orturuese që mund t'ju mbajnë të shtruar për ditë të tëra. Dhimbje lodhje nauze, probleme me shikimin në pirje dhe ndisi shpimi me gjilpëra, atësari me vështirësine të folur, humbje të përkoshme të shikimi dhe simptomat të tjera, mund të shkëptohen nga levizja dritës së zërit e dë tjera. Puna nga shtëpia e një urë ndo një rësjere normale, ka pasu një ndikim të rëndësishëm në jetën e të shumurve nga migrena, duke filluar nga vështirësia për të përqëndruar në punë dhe i në ditët e humbura të punës. Në këtë video do të listoj disa mënyra që do ju ndihmojnë në menagjimin e migrenës në shtëpi. Migrena mund të prekë këtë dhe në kohë. Puna nga shtëpia për periuda të gjata kohore, si dhe qëndrimi gjatë para ekranit, prishja e rutinës së gjumit dhe zakonet e paregull të të ushqimit, të gjitha mund të kontribuinë në rritjen e nivellit të stresi. Të sëmurët me migren mund të kene shkaktar të migrenës për shkakt të këtyre ndryshimeve duke e rënduar edhe së mundit të tyre. Individet mund të kontrollojnë më mirë migrenën e tyre duke identifikuar shkacet personale të tyre. Puna nga shtëpia mund të jetë edhe sfiduese për respektimin e orareve që mund të japi për parsimi që njës tuaj fizike dhe asaj mendore, duke ju ndikuar kështu edhe në krijimin e migrenës. Dhimbje e kokës nga migrena lidhet me ngrënjën e vakteve të shëndechme në kohën e duhur ose ngrënjën e vakteve të vogla të shpeshta gjatë gjithë ditës. Në këtë mënyrë do të lehtesoni problemin tuaj të migrenës dhe do të sidhë gjithashtu gjithë ashtu të mëdhatë. Mjedisi juaj ndikon në qetësimin e nervave dhe mund të përmirësojë ndjeshëm edhe dhimbjet e kokës. Studimet sigurojnë se rreth 90% e njerëzve me migrenë përjetojnë gjithashtu ndjeshmëri ndaj dritës, dhe kështu mund të menaxhohet ky problem me pushime të shkurtra, të fikni drejtën dhe të provoni terapi të temperaturës. Migrena mund t'ju bëjë të, të ndiheni më të rrezikuar ndaj dritës dhe zërit. Në një dhomë të errët dhe të qetë mund të relaksoni problemin tuaj. Pas si ta digjonit këtë video, do juftoj ja ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.